Komunën e Gostivarit sot për herë të pare ka vizituar ambasadoria e Kroacisë në Maqedoninë e Veriut, Nives Tiganj, e cila është pritur nga kryetari Arben Taravari. Situate përgjithshme në qytetin e Gostivarit, aktualiteti politik në Maqedoninë e Veriut, binjakëzimi komunës së Gostivarit me komunat të Kroacisë, si dhe mirëqenia qytetarëve tanë që jetojnë dhe veprojnë në Kroaci, ishin ndër temat kyçe për të cilat u zotuan të flasin dy bashkëbiseduesit në këtë takim. Do të bisedojmë për temat e ndryshme, për aktualitetet politike, po gjithsesi edhe për qytetarët e Gostivarit, po edhe Maqedonisë të cilët jetojnë në Kroaci, eventualisht mund se edhe për investime edhe për binjakëzime të komunave të Maqedonisë dhe Kroacisë. Ne si komunë e Gostivarit kemi një komunë të binjakëzuar në Kroaci me komunën e Sveta Nedelja, kështu që biset e përgjithshme dhe takimi i parë me ambasadoren e Kroacisë në Maqedoni. Në takim u shprehë kënaqësi e ndërsjell nga marrëdhëniet midis dy vendeve të cilat u vlerësuan si të shkëlqyera. U shkëmbyen mendime gjithashtu për promovimin e mëtejshëm të bashkëpunimit sektorial, intensifikimin e tregtisë dhe shtimin e bashkëpunimit në më shumë sfera. Me tekst të veçantë në atë të shëndetësisë për të cilën ambasadoria tha se tashmë është ngritur një bashkëpunim cilësor në mes të klinikave të Kroacisë dhe spitalit të Gostivarit. Čast mi je zadovoljstvo danas biti u Gostivaru i razgovarati s gradonačelnikom doktorom Taravarijem o situaciji. Kam derin që jam sot në Gostivar për të folur me doktor Arben Taravarin për situatën në qytet, por përgjithsisht edhe për situatën në Maqedoninë e Veriut dhe në kontekst të përkrahjes së fuqishme për integrimet europiane të Maqedonisë, por edhe në kuptimin e bashkëpunimit të komunave në mes të dy vendeve, me qëllim të shkëmbimit të përvojave. Bashkëpunimi në sektor të ndryshëm e tjerë. Dhe tashmë kemi ngritur disa iniciativa sidomos në sferën e shëndetësisë që nënkupton bashkëpunim të qendrave klinike në Kroaci dhe spitalit të Gostivarit, ku mjek nga Kroacia tashmë kanë realizuar bashkëpunime të fryqshme me mjek nga Gostivari, tha mes tjerash ambasadorja. Kryetari Taravari njoftoi ambasadorin me të arriturat kyçe të tij në cilësi të kryetarit të komunës, si dhe detyrën e re dhe obligimet e reja nga pozicioni i ushtruesit të detyrës kryetari AŠ-s. Në fund të këtij takimi u shkëmbyen edhe disa dhurata simbolike.